Qetësori shikon veten si pretendent për finalist, madje edhe si fitues i këtij edicioni të Big Brother VIP 2. Teksa po bisedonte me Luizin dhe Oltën, ai i tha se ka ardhur të fitojë çmimin e madh. Teksa rreth i bërthamës po ngushtoi dhe dalë Armando thuajse ndryshoi të gjithë rrjedhën e ngjarjeve në shtëpi. Luizi, Olta dhe Qetësori thonë se ata të tre janë në finale. Olta i tha Luizit se nëse ajo shkon dorë për dorë me të në finale, ka menduar që çmimin e madh ta ndaj me të. Ajo tha se nuk e ka vendosur akoma, por se një gjë të tillë ka menduar. Luizi nga ana tjetër u shpreh se nëse ai është finalist me Oltën, ai do i marrë të gjitha parat për vete. Ai madje tha se me ato para ka dëshirë të blejë një apartament, pasi në Tiranë jeton me qira. Olta i tha Luizit se do t'ia blejë ajo apartamentin që të jetojë me Kiarën.